Zëdhënësi i policisë Togë Risha Qerbetyqi lidhur me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Prizren, ku një grua është gjetur pa shenja jetë në rrugën Tefekë Çanga. Ai njofton se policia kanë pranuar thirrje për ndihmë pasi viktima ishte gjetur pa ndjenja dhe dyshohej se ishte në rrezik për jetë. Ekipi mjekësor i emergjencës ka dalur menjëherë në vendin e ngjarjes ku pas ekzaminimeve për shenjat vitale kanë konstatuar se viktima ka ndruar jetë. Lidhur me rastin është njoftuar edhe policia Kosovës, të cilët kanë dalur në vendin e ngjarjes për të kryer ekzaminimet e nevojshme që ndihmojnë në zbardhjen e rrethanave të rastit. Po sot në orën e tashme të mëngjesit të rrethorës 5:20, nga familjarët raportuan se gjetën pa shenja jetën një femër, viktima në fjalë ka qenë në shtëpinë e saj. Policia ka shkuar në ngjarje se ka mbledhur provat në dëshmitë, mes në tyre disa raporte mjekësore të trajtimit që ka pas. Dyshohet se viktima në fjalë ka pas në disa smundje kronike, ka qenë në trajtim për disa smundje. Pasi është njoftuar prokurori me të gjitha provat nga vendi i ngjarjes, prokurori ka urdhëruar që në trupi pa jetë të dërgohet në institutin mjekësisë legjore në Prishtinë për ekzaminim. Është hapur rast hetimi i vdekjes. Domthonë rast sa hetimi i vdekjes, pasi ka disa raporte që ka pas disa smundje kronike, ka jetuar vetme. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajeti viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Ndërsa rasti është cilësuar hetimi i vdekjes, tregon për televizionin Besa Togë Risha Qerbetyqi.